Të ardhurat totale në buxhet në periudhën 3 mujore arritën në rreth 163.8 miliard ose 1.62 miliard euro dhe për Ministrinë e Financave kjo shumë është përtej planit. Një vit më parë në të njëjtën periudhë arka e shtetit mblodhi 80 milion euro më pak. Dy zërat që kanë sjellë më pak të ardhura për 2024-ën kanë qenë të ardhurat e mbledhura nga tatimi mbi fitimin, me 13.7% më pak se 3 mujori i parë i vitit 2023. Dhe të ardhurat nga renta minerare në eksport me 12.7% më pak se e njëjta periudhë në 2023-shin. Ndërkohë, të ardhurat e arkëtuara nga tatimet dhe doganat arritën në 1.48 miliard euro, ose 9.2% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Gjithashtu, shpenzimet e përgjithshme publike u rritën me 4.1% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë në 2023-shin. Sipas Ministrisë së Financave, në 3 mujorin e parë, shpenzimet publike kapën shifrën e 1.3 miliard euro. Bazuar në tabelën e Ministrisë së Financave, diferenca mes të ardhurave dhe shpenzimeve e nxjerr buxhetin me suficit 330 milion euro. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, niveli i suficitit ka rezultuar 8% më i lartë.